Djaloshi që shpiku Pepsin, konkuroi Coca Colen dhe beri Miliarda. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Çdo ditë kompania Pepsi shet më shumë se 1 miliard produkte në më shumë se 200 vende të botës. Çdo vit kompania gjeneron mbi 70 miliard dollar të ardhura neto. Por që kjo të ndodhte, fillimisht duhet të kapërceheshin shumë vështiresi dhe falimente. Për të kuptuar prodhimin e produkteve të Pepsit, duhet të kthehemi në vitin 1889. Pikërisht atëherë kur farmacisti Caleb Bradham krijoi për herë të parë Pepsi Cola. Si shumë farmacist në atë kohë, Calebi kishte një mal me pije në farmacinë e tij, ku i shërbente ato. Pija e tij më e njohur ishte ajo që ai e quante pije e Bradit. Ishte një përzierje e sheqerit, ujit, karamelit, limonit dhe vajit të arrive. Ai ishte produkti i përsosur për të freskuar klientët e tij. Ndërsa pija u përhap shumë, ai vendosi t'i jepte asajt një emër. Duke shpresuar të arrinte suksesin e Coca Colas, ai e quajti atë Pepsi Cola. Ashtu si Cola originale, pija ishte ëmbël e gazuar dhe me shije të mirë.